Dhe jemi pikërisht në mesin e muajit të shenjtë Ramazanit, ku si pas tregtarëve konsumi ka rënë pasi një pjesë e mirë e qytetarëve të Shqipërisë agjërojnë, por çmimet e rritura e kanë vështirësuar dhe besimtarëve që e kryen këtë proces të blenë gjëra më cilësore dhe e kanë shtuar faturën e tyre financiare. Në krahatim ndodhet Leonard Çela nga komuniteti musliman me cilin do trajtojmë pikërisht këtë temë. Zoti Çela, mirë se erdhët. Mirësugjetëm, faleminderit. Si është perceptimi i besimtarëve për ndikimin e çmimeve në muajin e shenjtë Ramazanit? I përballojnë ushqimet? Atëherë, si të gjithë njerëzit, dhe besimtarët janë konsumatorë të këtij vendi. Kështu që detyrimisht rritja e çmimeve ka ndikim direkt në shportën e familjes, shportën bazë të ushqimeve. Ne pikërisht ju e thatë jemi në muajin e Ramazanit, ku në fakt është një muaj më i ndjeshëm edhe në përgjithësi tek njerëzit, ku po të shikosh në terren nëpër institucionet e komunitetit musliman siç janë xhamiat, do të thotë vihet re me të vërtetë edhe një tendencë e qasjes së njerëzve, sidomos shtresës nevojtare, për të ndihmuar. Për të zgjatur, pra për të kërkuar ndihmë, sidomos ndihmat bazike që gjatë muajit Ramazanit le të themi ka një bamirësi të shtuar nga njerëzit, nga institucionet, nga shoqatat humanitare. Dhe kjo në fakt tregon një realitet që me të vërtetë rritet e çmimeve do të thotë ndikojnë detyrimisht në shportën e familjes, edhe sigurisht edhe në aspektin e familjeve besimtare. Lidion Blerta Lata, gazetarja e emisionit ton, ka përgatitur një material me intervista si nga qytetarët që agjerojnë, ashtu dhe nga ata që tregtojnë produkte dhe të gjithë komentojnë pikërisht rritjen e çmimeve. E ndjekim. Si pasojë e çmimeve të larta për produktet ushqimore, konsumi është ulur deri në 25% në krahasim me një vit më parë. Rritja e çmimeve po dëmton festimet për muajin e Ramazanit për besimtarët musliman. Qytetarët, të pyetur nga televizioni Skan, u shprehën se kostot më të larta të ushqimit dhe pijeve dëmtojnë festimet për muajin e Ramazanit dhe se janë detyruar të bënë shkurtime në shpenzimet për produktet tradicionale. Ne çelim iftarin me ujë. A gjenim gjithë ditë në Zotit, që atë tema shumë, ishin e 20.000 lek, pension. Pra, ju po thoni që krizet çmimeve ka goditur festimet për muajin Ramazanit? Njashtë të mase, në ka godit, sa nuk ka ku qkojmo. Tani, rritje çmimeve është pak e lartë, për të mështon shumë e lartë. Për cilat produkte ka patur? Për të gjitha shumë e lartë. Sepse shihet në sy se si është jeta, po largohen të gjithë. Ty ka shku qepa e gatimit që është kryesorja, 1600 lek, qepa e gatimit, jo motira që nuk llogaritën fare. Shumë strend janë i qik, janë shumë strend dhe sepse varet nga dyqanët, si i tretojnë, si i shesin, sepse edhe ne me pensionet vogle nuk jam dalim dot, shumë shtrejnë. Do e morim, do se morim nga i rikim. Ja, hyra këtu unë, asë gjos mares. Si hyra, shtu dole. Cilat janë disa nga ushqimet karakteristike, tradicionale, që përdoren gjatë muajt të Ramazanit? Ta kapës ke zezëvatët, po më shumë përdorim ta bimët. Bimët, cminaj që kardhiqet e këta domate. Tavakosit, mish me pilaf, me oriz që shiku, ashuja, kime vez. Petullat. Po, a ke një vërejtur që rritja e çmimeve i ka prekur edhe këto ushqime që ju përmendët? Shumë, pa tjetër, shumë. Ndërko, nga ana tjetër, tregtarët shprehen se kërkesa për produktet ushqimore është ulur edhe më shumë për gjatë këti muaj për shkak të agjërimit, si dhe krizës e çmimeve e pranishme tashmë. Te muaj ka ulje të thuar, sepse shumica agjërojnë edhe ka më pak blerje. Cila janë disa produkte specifike që i përdorin më shumë të gjatë muaj të Ramazanit? Po, perimet dhe hurma arabia është gjë më e preferuar tani këtë muaj të Ramazanit. Pavarësisht krizës ekonomike dhe rritjes së çmimeve, qytetarët u shprehen se duhet të bëjnë bamirësi, sidomos përgjatë këtyre ditëve. A mendoni se në këto ditë është bërë akoma më vështirë të bësh bamirësi? Ku kemi mundësi edhe bëjmë, edhe ku s'kemi mundësi duhet të bësh, sepse është shumë mirë të bësh. Po sa kemi mundësi me gjëra të vogla bëjmë, sepse varet edhe nga buxheti edhe nga të gjitha tash edhe
Ka qenë më mirë para si tash. Bamërsia është diçka që lind nga zemra, nga çdo njeriu. Ai e ngushton ushqimin e vet dhe do të bëjmë bamërsi e bën. Ai që kjo varet nga robi, nga njeriu vet. Po që do të ipë, do të ipë patjetër sepse është sidomos sadakaja. Humanizmi. Leonardi ndoqe. Po patjetër. Ishte nga ata që agjëronin, e nisin agjërimin vetëm me ujë. Mundet? Vetëm pjesa e të mos ngrënit dhe të pirit është pjesa që ne kemi ditën, do më thënë, që quat agjërueshëm, pastaj nga pjesa e mbrëmjes akshamit. Djeri kur të filloj, pra duhet të ushqesh dhe të pish, ajsa ti të plotësosh gjitha nevojat e trupit ditore, sidomos pjeset e lëngjeve, pije të mira, pije, ku të dion. Dhe brënda këti 24 orësh, Leonard, gjatë muajt agjërimit, ka një rënje të konsumit krahasuar me ditët normale? Unë nuk do ta quaja një rënje. Duke parë edhe veten tuaj. Jo, për faktin sepse edhe ne tek aspekti agjërimit, ne thjesht na ndryshohet, le të themi, fakti i ushqimit, a kupton, por konsumi mbetet i njëjtë, mbetet i njëjtë. Nuk do ash në drekë, po do ash në mesnatë, do ash në mëngjes, në darkë, në mesnatë, po. Pra, kështu që ajo tre vakte zhvendosen prapë. Zhvendosen, ndryshohet një orë tjetër. Qytetarët që Blerta kishte intervistuar flasin për rritje çmimeve që i detyrojnë të përzihen ushqime të tjera më të lira. E keni është ngritur si shqetësim nga besimtarët pranë komunitetit musliman që nuk arrin dot të përballojnë ushqimin. Në fakt duhet ta shikojmë tani një këndvështrim tjetër. Vetë muaji i Ramazanit, agjërimit, ka dhe një aspekt shpirtëror, le të themi, që do të thotë jo se ke agjëruar edhe më njëherë në vaktin e parë të mbrëmjes të sunosh ushqime më të mira. Pra, pa diskutim mishi apo këto gjërat. Por sa e rëndësishme është të plotësohen ato nevojat bazë të ushqimit, le të themi që të mbesi trupi i lehtë për adhurimet ekstra gjatë natës që janë të shtuar gjatë muajit Ramazanit. Por që sigurisht le të themi pra pjesa e rritjeve të çmimeve është totalisht e përgjithshme dhe ndihet. Pra pa diskutim që ka dhe familje të cilat le të themi ushqimet thelbësore, siç mund të jetë mishi e të tjera me radhë, ndoshta nuk mund të arrijnë edhe ta blejnë atë gjë, edhe po tjetër do ta zëvendësojnë me komuniteti si hyn në lojë këtu. Atëherë komuniteti musliman i Shqipërisë, duke qenë se është institucioni zyrtar i këtij vendi, përgjegjës për mbarvajtjen fetare, ka mekanizmat e tij, qoftë edhe nga vetë mundësitë që mund ai të ketë, por edhe me ndërmjetësimin që mund të bëjmë me shoqatat bamirëse, të cilat janë të shumta në vendin ton, apo dëshamirës nga jashtë. Për shembull, Komiteti Musliman i Shqipërisë ka bërë traditë tashmë që çdo vit, edhe këtë vit u realizua në të gjithë territorin e Shqipërisë ku ka myftinit përkatëse Komiteti Musliman i Shqipërisë, ku janë shpërndar rreth 2000 pako ushqimore për familjet në nevojë. Ku një pako ushqimore konsiston që të plotësojë të paktën nevoja të bazë për gjatë gjithë muajit të Ramazanit. Ku aty janë ushqimet të bazë si mielli, vaj, pastaj orizi e këto me radhë. Që në fakt është e mjaftueshme për një familje që ta konsumojë dhe kjo sadopak është në ndihmë. Gjithashtu gjatë muajit Ramazanit është dhe traditë tek besimtarët muslimanë në Shqipëri që është koha kur ata japin zekatin e tyre. Çfarë është zekati? Zekati është pjesa e 2.5% e pasurisë që jepet nga të pasurit që e kanë detyrë fetare për t'ia dhënë atyre të varfërve. 2.5%? 2.5% të 570.000 lekëve të reja është përcaktuar si mjet, 5.700.000 të vjetër. Që do të thotë, nëse një njeri i pasur i ka plotësuar të gjitha nevojat të një viti kalendarik, personale dhe familjare, dhe i kanë tepruar pa prekur në fund vitit 5.700.000 lekë të vjetra, pra ai konsiderohet i pasur dhe duhet t'i japi 2.5% të kësaj pasurie që i bie diçka ke 130-140.000 lekë të vjetra. Po të varfër cilët janë? Të pasurit në këtë ndryshim po të varfër dhe që ka nevojë për ndihmë ekonomike? Si kategorizon? Po, në standardeve në bankës botërore ka të tjera përkufizime, duhet të ketë. E qartë. Është pyetje e bukur kjo. Faleminderit që e pyetët. Në Kur'an ka një përcaktim shumë interesant për të varfërit dhe emërtohen me dy emërtime. Fukara, si që ne i themi fukara, dhe miskin, janë dy terma.
Fukara, si pas Kuranit, janë njerëzit që me të vërtet nuk kanë asnjë lloj mundësie të ardhure, që në të njëjtën kohë nuk kanë as mundësi të punojnë edhe të përfitojnë. Këtu ne mund të fusim njerëzit kategori pa fund. Kategori pa fund, por edhe në të njëjtën kohë njerëz të cilët nuk kanë mundësi edhe fizike të punojnë, të sëmur, moshat e treta, pra që nuk kanë ndihmë nga fëmijët, ku ta diun, problematika të ndryshme të kësaj natyre. Dhe pjesa tjetër që quhen përsëri të varfër është fjala miskin që kalon në Kur'an, që do të thotë njerëz të cilët mbijetojnë, kanë një të ardhur bazë, një rrogë dhe mbijetojnë. Dhe pa diskutim, le të themi shumica e shqiptarëve, unë do ta fusë në kategorinë e këtyre miskinët. Pra, të cilët besoj me të madhe sot ne na flitet që njerëzit po vinë, po jetojnë në Tiranë, po shtohet popullimi. Po si po vinë këto njerëz? Po vinë duke marrë një shtëpi me qira, duke punuar 2 vet, 3 vet, domosdoshmërisht për të punuar, se po nuk punuan, çfarë ndodh? Nuk përballojnë dot shpenzimet. E gjithë kjo kategori e njerëzve sipas Kuranit quhen miskin dhe sipas Kuranit janë nevojtar dhe duhet t'i zgjasësh dorën e ndihmës. Pra, në këtë rast mbietesa është që ato të ardha mujore që ke shpenzojnë gjitha dhe s'ka hapësirë për kuvizime, për ruajtje. Pra nuk ka mundësi çfarë të kursej, thjesht ai mbieton, thjesht ai plotson nevojat bazike të jetës së tij, siç janë ushqimi, qiraja, drita, ujë, shkollimi i fëmijëve, të gjitha këto futen tek nevojat bazike në fe. Që do të thot, pra pas ka shumë pra, shqiptar miskin. Që fatkeqësisht, pra do të thot, nëse pra nga aspekti fetar, në aspekti ekonomik fetar, nëse ti nuk e plotson këtë 5.7 milion lekshin, që të mbes ty në fund të vitit, ti i quash nevojtar. Kështu që nëse dikush të zgjat dorën e ndihmës, ti e meriton fetarisht të marrësh atë ndihmë, sepse quhesh një njerëz që ke nevojë. Pra kjo është ideja e përcaktimit të varfërve në çështjet fetare. Si vendima sa ishte edhe njëherë 2.5% të kësaj shumë. Kjo është minimum. Lek, diku tek 10.000 lek. Le të themi 14.000 lek, 15.000 lek, pra okay. Llogaritet ajo. Por kjo është minimalja, pra, nëse kjo është minimalja, më pas pastaj ka edhe njerëz të pasur. Nëse ke dëshirë pastaj. Jo, kjo do të thotë kështu. Nëse ti ke kjo duhet të jetë minimale që të quhesh i pasur. Oh. Pastaj njerëz mund të kenë më shumë se kaq, do japin 2.5% të shumës totale që ato kanë, që kanë fet, por mund të ketë njerëz që kanë kursejnë me miliona euro që mund të kenë biznes. Dhe respektohet realisht nga nga besimtarët praktikantë respektohet, ne shikojmë sidomos siç tham, sepse kjo duhet përcaktuar nga vetë individi se kur do ta përcaktoj kohën vjetore për ta dhënë atë zekatin e tij. Dhe shumica e përcaktojnë në muajin e Ramazanit për shkak se sevapët janë më të shumta në muajin e Ramazanit. Dhe ne shikojmë që ka me të vërtetë njerëz dëshmirës, sidomos këtë zekatin e tyre të ashtu quajtur, mund ta kthejnë atë në shtrim iftaresh, mund ta kthejnë atë në kontribut për xhamin, mund ta kthejnë atë në le të themi kontribut të disa projekteve që mund të kenë xhamiat ose imamlar të ndryshëm që mund të bëjnë në komunitetin e tyre. Jo, jo domosdoshmërisht cash. Me parandor. Ajo varet nga forma ndryshme. Ka që zgjedhin kesh dhe ja lënë përgjegjësinë imamit të caktuar, institucionit të caktuar dhe ato më pas. Po një familje që përzgjidhet mund t'i jepet ndihmë? Përzgjidhet në çfarë aspekti? Individi që konsiderohet i pasur sipas Po mund ta zgjidhë edhe vetë. Mund t'ia japi vetëm një familje. Po pati, në fakt është mirë pyetja me të vërtetë e bukur. Në fakt në Islam ne quajmë institucion zekati. Në fakt, institucioni zekatit duhet të jetë shërim dhe jo kurim. Çfarë do të thotë shërim dhe jo kurim? Do të thotë që biles ne në për ato këshillët tona në për xhamia, ne sugjerojmë që të mblidhen 2-3 veta që mund të jenë të pasur, që ta mbledhim zekatin e këtyre personave dhe të shërojmë përfundimisht një familje. Pra t'ja japësh që ai për një vit t'ja zgjidhësh gjitha hallet. A mund ta ndihmoni të blej një shtëpi nëse është i pastre? Edhe ajo mund të bëhet, pra, por flasim, siç thamë, nevoja shumë e madhe, po dhe flasim për gjërat bazike që një dvarf mund të shkosh t'i paguash qiran për gjatë një viti dhe ai këtë e ka pletemi, e ka mbyllur. Kemi bërë praktik për shembull, vjet ne kemi praktikuar tek xhamia jonë. Me anë të dashamirësve, e odhëm ide si projekt që të shkojmë tek dyqanet e rrethinave të lagjes ku ne jetojmë, dyqanet e vogla ku zakonisht operojnë me fletore shënimesh,
dhe shkuam aty dhe duke konsultuar me shitset dhe lam borxhet e njerëzve. Për të paguar borxhet. Për shembull, për të paguar borxhet. Pra, ideja është që të shërosh një sëmundje dhe jo të kurosh. Se imagjinoj, kjo përqindje që vjen prej zekatit, nëse do të ndashe në disa familje, çfarë do, nuk do të kishe asnjë ndikim. Thjesht do të kishe shtruar një vakt ushqimi tek njëri tek tjetri, por zekati, dhe ajo çfarë këshillojmë ne tek besimtarët, është që të përpiqen që njerëzit t'i nxjerrin nga halli, domethënë, pra zekat me atë pasuri që do t'japin, që një familje e di që kjo familje për një vit do të thotë ja ke dhënë mundësinë që të rri me këmbët. Pra dikujt i ke dhënë edhe të holla, pra ose i ke paguar qiran ose problemet që mund të kenë. Disa probleme ja ke zgjidhur. Që ai ta ketë fjetur mendjen nga ai aspekt dhe të vazhdojë të rri me këmbët me punën e vet. Kjo tendencë e shikoni që vjen edhe për te muajit të madhrishëm të Ramazanit. Pa diskutim, por siç tham gjithmonë bamirësia ka kulminacionet e saj, er pas here ka disa kulminacione, që zakonisht është në muajin e Ramazanit, pastaj vjen Bajrami, dy bajramet që ne kemi që është Fitër Bajrami në fund të këtë Ramazanit, Kurban Bajrami gjithashtu është totalisht bamirësi, mishi që shpërndahet, njerëzit kontribuojnë pa diskutim në të holla, do të thotë që por le të themi ne fetarisht për te kësaj çfarë është e detyrueshme, kemi edhe këshilla në Kur'an që na flitet për sadakan. Dhe sadakaja nuk ka kohë specifike. Sadakaja nuk ka as kohë, nuk ka as kufizim dhe nuk ka. Kundërshton nga zekati? Zekati është detyrë sepse është i pasur, ai që e duhet ta jap, kurse zekatin mund ta japë edhe i varfër. Edhe i varfër. Edhe i varfër. Pra edhe 10 lekë të vjetra quhet sadaka. Nuk ka një limit. Jo, sadakaja nuk ka limit, as minimum, as maksimum. Mund të jepet pafundësisht tek njerëzit, do të thotë. Gjithashtu, për te zekatit, në fund të Ramazanit, është Fitër Bajrami. Vetë Fitri Bajramit e ka marrë emrin nga sadakaja e fitrit. Dhe kjo sadaka e fitrit është detyrë për të gjithë besimtarët, agjërues apo jo agjërues, që do të thotë është përcaktuar si vjet 400 lekë të reja për frymë në familje. Pra, nëse unë kam agjëruar dhe kam 5 pjesëtar në familjen time, atëherë unë si kryetar i familjes duhet të jap për të gjithë pjesëtarët e familjes 400 lekë të vjetra, pra i bie 2000 lekë të reja, që kjo do të jepet para se të falet Bajrami. Pra, në mëngjes, një ditë për para. Edhe kjo është me të vërte shumë e bukur që në mëson feja, sepse duke e dhënë ti këtë para bajramit, me këtë synohet pikërisht familja e varfër që edhe ajo të ketë mundësi të bëj bajram. Synohen jetimet, synohen gratë e veja me fëmijë në shtëpitë tyre, që mos të mungoj edhe fesa të këta njerës, pra duke ja ofruar. Kjo zakonisht ofruat në ushqime, përgatitën pak ushqimore, dhe po të vëshre pikërisht një ditë para bajramit, të gjitha xhamiat janë në aksion për të çuar amanetet e besimtarve në vend, këtë sadakan e fitrit, se zakonisht njerëzit i mbledhin, i japin kontributin në xhami, bëhet shumë më e madhe, kjo më pas blehet në ushqim dhe shpërndahet tek të gjithë të varfërit, që çdo xhami le të themi në lagjen e saj i ka pikasur të varfër. Këto pyesja identifikohen të gjithë. Identifikohen për atë çfarë tham në fillim se don apo nuk don do vinë të trokasin në derën e xhamis. Do të thotë me 10 njerëz vinë trokasin në derën e xhamis, a ka ndihmë në këtë vit, po këtë vit do të jep ndihmë, po këtë vit do të jepet mish kurbani. Dhe ne i marrim shënimet, marrim numrat, interesohemi, pyesim zakonisht normalisht që të. Sepse mund të ketë abuzues. Pa diskutim, por ne pra ajo që jepet duhet të shkojë pa diskutim tek ata të cilët janë meritor të saj. Pikërisht tek pjesa abuzuesve, e kemi vënë re gjatë tërmetit 26 nëntor 2019-ën që shumë prej atyre që morën ndihmë, ndoshta abuzuan me to, nuk i meritonin ose nuk ishte dëmtuar shtëpia ose kemi pasur raste nga pamjet filmike që njerëz të moshuar merrnin panolina fëmijësh. Pra, ndodh abuzimi dhe çfarë ti bëjmë njerëzve të papërgjegjshëm në kjo. Ndodh abuzimi dhe në kërkimin e ndihmës, pra edhe ata që se meritojnë e kërkojnë. Pra pa diskutim që ndodh, pra sepse në fund por tek e fundit le ti marrin ata. Në fund fundit shiko, ne bëjmë dhe një le të themi arsyetim të tillë që përderisa ti po vije dhe po këm gul më të madhe por do të thotë që e ke nevojë, na kupton. Tani dikush mund të ketë më shumë nevojë. Dikush mund të ketë nevojë më shumë se ty tani, por ne përderisa ti ke ardhur do të thotë që edhe ti ke nevojë. Por ne përgjithsisht, pra, ajo çfarë bëhet nga imamlarët, nga xhamiat, pra përpiqen që të jenë korrekt, do të thotë. Pra përpiqen të bëjnë maksimumin që
kjo të shkoj tek njerëzit e dur. Pastaj a mund të ndodhë, kur ne kemi një fjalë bukur, thotë letë mashtrohemi për kënaqësinë e Zotit, s'kemi që bëjmë pastaj. Pra, ne synojmë kënaqësinë e Zotit, dikush do të na mashtrojë, leta ka problem, ti bëj mirë, do më thëmë. Përveç pakove që shpërndani gjatë muajt Ramazanit, si ndimojnë ndryshe? Atëre, ka dhe një projekt bukur të Komitetit Musliman Shqiptar, e cila është quajtur Sofra e Iftarit, ku si pas kësaj, është bërë thirrje, le të themi mbarkombëtare, ku të kontribuojnë njerëzit që të shtrohen dhe iftare. Pra, për agjëruesit, kjo synohet për agjëruesit, besimtarët, nevojtar, agjërues. Por, jo vetëm, pastaj mund të ketë dhe njerëz. Por që Sofra e Iftarit është një projekt tjetër i Komitetit Musliman Shqiptar, që kjo gjatë muajit Ramazanit shikohet më të madhe, ku shumë dashamirës, biznesmen, njerëz besimtar, të cilët e kthejnë pikërisht kontributin e tyre të sadakas, të bamirësis, në shtrim të iftarve, për vetë faktin sepse ajo çfarë neve na jepet si shpërblim për iftarin është shumë e madhe, dhe prandaj njerëzit e kërkojnë këtë gjë, që të marrin edhe shpërblimin. Siç thot një thënie profeti Muhammed, paqja Zotit qoftë mbi të, që kushtron një iftar për një agjërues, ai do ta marrë shpërblimin e atij që ka agjëruar, pa ju paksuar atij që ka agjëruar. Pra ti ke agjëruar gjithë ditën, je munduar pa ngrënë dhe papir, ke marrë ato sevapet, dikush të ofron një iftar, ai merr shpërblimet, një sikur ti i ke marrë, për shkak se ai të ka ofruar ty një vakt ushqimi. Dhe këtu vjen ajo urtësia e asaj çfarë tham dhe në fillim që nuk është domosdoshmërisht në iftar të kesh të gjithë të mirat, mishë, bërzolla, biftek, por thot profeti Muhammed alayhis salam, paqja Zotit qoftë mbi të, kjo do të merret si sevap edhe nëse ti jep një gotuj, apo jep qoftë edhe tre hurma. Pra sipas mundësisë që mund të ketë njeriu dhe ne me të madhe në fakt në këshillat tona e këshillojmë hapni dyert e shtëpisë për iftar. Kjo pastaj do të kontribuojë edhe në mbarvajtjen e jetës familjare, sidomos sepse sot ne po ndahemi shumë nga njerëzit. Edhe socializohen. Socializohesh me njerëzit ujë të gjaku, do të thotë, hapet derën, shtroj një iftar. Nuk është kusht që të kesh luks për ta ftuar një mik. Mjafton ajo zemërgjërsia jote për ta mikpritur. Kemi parë politikan që shtrojnë iftare. Po bamirësi bën, me që jemi edhe në kohë fushate, ndoshta edhe ta përmendim. Jo, shumë mirë, s'ka as të keqe. Shiko, mos çuditeni që ka dhe shumë politikanë që janë besimtarë, do të thotë. Varet dhe nga posti që në si ka. Mirë po, ne nuk bëjmë ndarje, a është besimtarë apo jo. Në fakt, kjo është, le të themi, xhamit gjithmonë i kam pas dyre të hapur. Tani këtë vit që lojë se është ko fushate, po gjatë gjithë viteve, le të themi, bashkitë të caktuara kanë shtruar iftarë gjithmonë. Njësitë bashkiake kanë shtruar iftarë gjithmonë. Që do thotë, tek ne dera është e hapur, kushdo, ne nuk e kemi mbyllur atë derë, nga asnjë krah politik, kush ka dashur, duam të shtrojmë një iftar, na japin një numër të caktuar, a mund të merrni pjesë, pa diskutim që ne kemi marrë pjesë. Dhe ka dhe i gjë që duhet sqaruar dhe për opinionin publik, ne, si imamlar, si mufti, apo si institucion, ne nuk respektojmë individin, politikan, në këtë rast, po ne respektojmë postin. Ne respektojmë kryetarin e bashkisë apo respektojmë kryetarin e njësisë, që kushdo qoftë sot apo nesër ai do të ketë njëjtin respekt, pa e përcaktuar emrin apo krahun politik. Pra është respekt i postit. Se pa diskutim, xhamia është institucion, ndoshta tek njerëzit nuk perceptohet në këtë lloj forme. Po xhamia është një institucion zyrtar, do të thotë është një shkollë, ne e quajmë shkollë, e quajmë universitet, sepse aty kemi fëmijë, kemi vetë moshuar, dhe është një institucion me nevojat e saj administrative, që her pas here ti detyrohesh të trokasësh tek dyert e bashkive, mini bashkive, njësive administrative, dhe ka marrëdhënie institucionale, dhe këtu nuk duhet ketë vend pa diskutim për keq kuptim, do thotë, se zakonisht lihet vend për keq kuptim, shikon një imam që bën foto me një politikan të caktuar, por këto janë marrëdhënie institucionale dhe siç tham ne respektojmë institucionin dhe jo individin. Pra, se nga aspekti nuk përfshihen në fushë. Nga aspekti fetar, nga aspekti fetar ne jemi apolitik, do të thotë, sepse ne kemi xhamat mbrapa, njerëz që falem mbas nesh. Nuk ngjon ndonjë imam që të thotë unë sot do të falem vetëm për të krah politik, do të thotë, xhamati është gjithmonë i përzier. Atëherë ne ruajmë gjithmonë raportin, siç thot Kurani, e urdhërimit për të mirë dhe ndalimin nga e keqja.
kur shikojmë që diçka bëhet e mirë, e mbështesim, kur diçka bëhet e keqe, e kundërshtojmë atë, me fjalë, me këshilla, kushdo qoftë, siç thënë posti, jo individi. Pra nuk kemi punë me individin. Leonard, faleminderit që ishit në studio. Faleminderit dhe juve, edhe qoftë një Ramazan i begat, këto ditë që kanë mbetur për gjithë shqiptarët dhe inshallah s'vetëm ditë më të mira të vinë për popullin ton. Dhe shpresojmë që vitin tjetër gjatë muajit të Ramazanit mos jenë të shumë të besimtarë që kërkojnë ndihmë në dyert e xhamive, por të vinë atje për të lutur Zotin më afër. Dora që jep, thot profeti Muhammed, paqja qoftë mbi të, është më mirë se dora që merr. Dhe lumë ai që përpiqet që të rregullojë jetën e tij ekonomike, që të jetë në dobi të njerëzve. Faleminderit shumë për pamjen. Faleminderit dhe juve.